Miru pashim. Na ndisni. Ciao. Eddie him anymore, you know? Today they you hit him for ages. Yes, nine months. Ah. 9 months. Today is your lucky day. I'm gonna show you to the public. Si e ka që bukur ti ora, që bukur, që, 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 që. Unë sot jam mirë, mund t'isha dhe më mirë, po ka qenë një organizim gjigande dhe s'kishim marrë në jemë për para, kështu që na doli pak shpirti. Kështu që jemi pak lodhur tani, po me zi po presim të shikojmë ndeshjen, të marrim atë titullin, edhe t'ikim pastaj të festojmë, after party dhe pastaj të flejmë gjumë një 2-3. Ka, dihet, fitoria është e pa diskutueshme. Si ndihesh? Mos më pyet. Because they was going? No. They was ready for war. You understand? Yeah. It was before the battle. Is that what they do after? No. They go to war, they sing, he is the commandant, they sing to the soldier, let's go to the war for our families, for our country, let's die. O me bashku shqiptar Oh,
Okay.